është kundër, domethën principo, është kundër kundër mendimit, është kundër tradita, kulturë cilin na kemi në përshpia. Kundër traditës dhe kulturës. Urna, a t'ja vlecoj pak një prej vjershave të Anton Zakoçajupit, se cili prej nesh e një si një prej rilindazve ma transeshëm komtar. Vjersha. Kush të doj, le ta provoj, të ma marë miku në goj. Në Stambol, mos shkofsha kur, bashkohet burri me bur. Thonë është vesi shëmtuar, mos vdekësha pa e provuar. Por tani kjo pune pati u plaka, më rata kati. Andoni vetë s'pas ka mujtë, se ko ka kontu e kal, miku në goj. Mu po më rezultan, që në traditën tonë, seksi me gjinin e njejtë, s'ko ka kon bash që shpo thëni ju. A ju ka nona dylbera jo? A edhe një mëre që krejt kongët për dylbera, jonë kongë për burra shqiptar që kam pas ka një frajer matri, me cilin kam bos seks në përoda. Qa që fel ka shku puna, sa që edhe kongë ju kanë qitë. Krejt kjo në traditën tonë me qiftelia. Ngane, ngane. Kundrat e zeza, qorapat me vegza. Qorapat me vegza, thëmërën jeshel. Na ka arë dy lberi, na u ka bot të vdel. Masi dola para, prina t'hina në sob, ja hoqa altin e vet, e shtina në shok. Ja hoqa altin, o vet e shtina në shok. Tu ja shti një një tjetrit, altijat, në shok. Tradita. Tjetra. Lulja në saksi e, si na qelim për më verë, do t'a kem dashnin qunë o sikur disa herë. Sikur disa herë, dashnin keme pasë, ra dashnia jote, zemrën ma ka plasë. E emre djallësht që ka i paske bo burrit me plesë me musteqe. Këto kënë kongë të knume prej Riza Blasë, zoja e zëtni. Tradita. Për cilën tradite keni fjallën, zoja e zëtni dhe pëtet? Ah, po, një men. Na si sheqni kena qef krejt dalaveret me i bom sheft. Na është, letë ketë kësisenë në përoda, ama më sta din halku. E jo, vala. Ta është jena në shekullin një stenit, ka telefona, ka internet dhe jena në kontinentin Evropë. Primitivizmit i ka ardhë fundi fatmirësisht.